Mund të ndodhi, bashkjetesë. Mund të ndodhi që ai i cili ka të ardhurat apo pasurinë smuret apo nuk është në gjendje fizike që të çfarë do ndodhi. Pra i bie që bashorti i atij të largohet, mos merret me familjen, me fëmijët, me mbarvajtjen e jetës sepse jeta ka të papritura. Kështu që ne apo çiftet duhet mendohen mirë përpara se të bëjnë një martesë, duhet të bëjnë një martesë vërtet me ata të cilët ndjejnë apo dashurohen. Kështu që martesa e cilat nisën personalisht kundër kontratës paramartesore. Unë personalisht nuk e sugjeroj një gjë të tillë, pavarësisht se e bëj për shkak të profesionit dhe jam i detyruar që të shërbej qytetarëve, por si qytetar mendoj që kur nisesh për të martuar nuk i mendon këto gjëra. Nëse ne do të nisemi me kalkulime, atëherë edhe martesa do jetë një martesë e cila do ketë probleme gjatë jetës. Kështu që të them diçka, një nga shkaqet e divorceve është një kulet e veçantë në çift. Është një paradoks se si ky çift bashkohet psikologjikisht, shpirtërisht, fizikisht, bëhet një mish. Dhe kuletat i kanë të veçanta. Në moment që të kuletën nuk e ketë përbashkët, kontributet e përbashkëta janë dy ishuj brenda kësaj martese, sepse gjithçka ata nuk e varin të mbështeten tek partneri, por tek paraja. Dhe kur një grindje e vogël, duhet të martesa, nëse ne do më mirë rrim, bëjmë fëmijë dhe nuk martohemi. Pra, një grindje, një krizë e vogël, ato nuk kanë para dhe distancohen prej teje. A kupton që njerëzit po lidhen sot me paranë dhe po lënë gjëra shumë më të larta që tregon njëri që është dashuria, është humaniteti, solidariteti. Atëherë brenda martesës këto në një farë mënyrë kultivohen. Shikoj, janë tre dashuri brenda një martese. Është agapi. Si përkthehet agapi? Dashuria për tjetrin, i jepesh një tjetrit. Është erosi, bashkimi, mendje, zemër, shpirt dhe trup i një personi. Është filia, që është miqësia. Të treja këto janë brenda martesës. Por nëse këto të treja nuk janë bazike në martesë, dhe është paraja, është kontrata, nuk është martesë. Ajo është një mesë në marrëdhënie biznesi, apo supermarket, por edhe në biznes kur futen dy ortak ose më shumë se dy. Aty fillimisht duhet të jetë një marrëdhënie besimi dhe sinqeriteti mes tyre. Nëse bëj kuletat veçanta, çfarë besim kanë me kontratë? Kështu që edhe supermarket, po them, duhet të ketë një lloj ngjizje mes tyre dhe pasaj kontrata bëhet për arsye të ndryshme fiskale apo qoftë edhe të papritura që mund të jetë ndryshimi i jetës së ortakëve, kështu që edhe kur futesh për marrëdhënie të tilla, kontrata bëhet për këto shkaqe, por mendoj që instituti i martesës duhet par me një e bën divorcin më të lehtë një kontratë paramartesore? Ju pyeta edhe pak më herët për çfarë? Divorci më të lehtë nuk ka lidhje divorci me proces divorci me procesin. Pra e ka për sa i përket regjimit pasuror, pra divorci është tjetër gjë, pra zgjidhja e martesës dhe ndarja e regjimit pasuror është gjë tjetër, por që në rastin konkret nuk do ketë një proces për ndarjen e regjimit pasuror sepse është e përcaktuar, por mund ndodhë që një nga bashortët mund të ketë pretendime dhe është i lirë që ti drejtohesh gjykatës për qoftë edhe për interpretimin e kontratës apo për kushtet që ka përcaktuar në këtë kontratë. Ndërsa për sa i përket atyre shkaqeve që u përmendën lidhur me të drejtën kishtare, edhe kodi e ka përcaktuar qartësisht që mosetesa e përbashkët mbi 3 vite, pra edhe kodi i familjes një gjë të tillë ka. Mospasja e marrëdhënieve të rregullta seksuale është një nga shkaqe për zgjidhjen e martesës.